të një egërsie të papar të ekstremistëve të dhunshëm e të grupeve kriminale. Situata në katër komunat shqiptare në veri të Kosovës po rindizet. Po vinë zgjedhjet e parakoshme vendore siç kërkon Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por serbët nuk të rriqen. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić deklaroi më datën 8 shtator se nuk ka kurfar diskutimesh lidhur me atë që serbët në veri të Kosovës t'u lëshojnë ndërtesat dhe pronat e tyre, të cilëve ato nuk ju përkisnin kurrë. Ai bëri këto deklarata në ditën kur skadoja fati për largimin e katër institucioneve të Serbisë nga një ndërtesë komunale në Mitrovicë të Veriut. Ne kemi treguar vullnet të mirë, kemi biseduar me përfaqësuesit e serbëve që të pranojnë dialogun për mbështetjen. Ne kemi treguar vullnet të mirë. Kemi biseduar me përfaqësuesit e serbëve që të pranojnë dialogun për mbajtjen e zgjedhjeve në veri, tha Vučić. Por ai tha se të mërkurën ose të njëjtën e javës së ardhshme, delegacioni i Serbisë do të shkojë në Bruksel për bisedime me delegacionin e Kosovës. Takim ky në kuadër të dialogut për normalizimin e raporteve që ndërmjetësohet nga Bashkimi Evropian. Autoritetet në Kosovë kanë paralajmëruar se deri më datën 8 shtator, katër institucione serbe duhet të largohen nga një objekt në lagjen e Bosnjakëve, pasi kanë argumentuar se i përket komunës së Mitrovicës së Veriut. Një aksion për largimin e këtyre institucioneve të Serbisë nga objekti komunal në Mitrovicë të Veriut fillimisht ishte parapar të zhvillohej më datën 25 gusht, por ishte shtyrë për 2 javë. Dhe para kësaj, Inspektorati Komunal u kishte dërguar këtyre institucioneve një paralajmërim që të lironin zyrat pasi ato nuk kishin dorëzuar dokumente apo kontrata për të dëshmuar se kanë leje ta shfrytëzojnë objektin. Zyra për Kosovën, por dhe Lista Serbe, partia kryesore serbeve në Kosovë që kanë mbështetjen e Beogradit zyrtar, ditëve të fundit janë shprehur kundër largimit të institucioneve serbe nga objekti komunal në Mitrovicën e Veriut. Autoritetet lokale kanë argumentuar se objekti u përket atyre dhe se i njëjti duhet të lirohet për shkak të disa punimeve. Mitrovica e Veriut gjendet në veri të Kosovës, zonë e banuar me shumë serbe. Kjo komunë së bashku me 3 komuna të tjera në veri që nga prilli kanë kryetar shqiptar, të cilët u zgjodhën në votimet e bojkotuara nga popullata serbe. E ndërsa Albin Kurti po mban premtimet për zgjedhjet e parakoshme, por janë serbët dhe qeveria e Beogradit që duan sherrë dhe përplasje. Në qoftë se serbët nuk zbatojnë kushtet e qeverisë së Kosovës dhe ato të Brukselit, atëherë nuk do të ketë zgjidhje tjetër përveç se përplasje fizike. Katër komunat janë tokë shqiptare dhe kështu duhet të trajtohen nga qeveria e Kosovës. Dhe me sa duket skenari serb për konflikt në këto katër komuna duket se po gjen terren. Por dhe siç e ka thënë avokati Spartak Ngjela, këto komuna janë tokë dhe histori shqiptare, ndaj këtu gjaku derdhet lum se flitet për trojet tona. Editoriali Koha Jonë.